Pas disa muaj munges në media, Lurizim Basha është rikëthyre promes një konference për shtypë për balë gazetarve. I pjetër për masën e arrisit në shtëpi për i shkriminisin Sali Berisha, Basha tha se më shtetë drecin, por shtoj se ndjen keqar dhe për Berisha në aspektin njërzor. Nuk më vjen mirë, vjen shumë keqë, që një njeri me cilin kam bashkunuar për një kod gjatë, i cili pa diskutim ka dhe kontributet e veta për vendin, të përfundoj Kjo është kosto që, që i ka marrë personalisht, kosto që i ka dhënë familjes ti, por pa diskutimi ka dhënë një kosto të jashtë zakonshme partisë demokratike dhe vendit. Basha tha se në raport me Berishën ka që mpeng i mirë për të, edhe pse pa imra konkret, Basha tha se Berisha sot a fërti ka njërës që e kanë dëmtuar. Po fajnë fajmet ma dhe kanë ata të cilët bënë si kur shkuan të eksali Berisha sepse u dishte barku për të. Po fakt janë njërës që e kanë anatemuar paskrave për vite me radhë, që s'ka në njëpajthën, edhe kur ishte kryeministër, Basha është pre kundër aksionet opozitarë në parlament të mështetësve të berishës dhe bardhit duke theksuar se kjo strategi i shërben Ramës. Të muset nuk jam i rezultat e dëmtojnë opozitën, i vetëmi që përfiton është edhi Rama. Basha tha se misioni i opozitarizmit është reforma zidhore duke kërkuar nisi dhe me njërshme të punës së komisionit të posaqën parlamentar. Propozime që duan të shtojnë apo të inkorporojnë, ne emi të hapur të i bën pjesë dhe ata kanë hapsiren për të apërë këtë sepse emi kujdesur që gjithë se cili këtyre të kemë përfajsimin e tyre në komisionin e reformës zidhore. Ky është bashkimi. Jo lafe. Basha thasë do tjetë shumë shpet në media dhe se mungesat i në ekrane televizionesh ishte zgjedi e ti për të mosu për piesa saj që e cilëson të telenovellë politika.